Ramazani këtë vit nuk po e ka ndjenjen e Ramazanëve të kaluar dhe as bukurinë që komuniteti shqiptar është mësuar ta përjetojë çdo vit në Amerikë. Tashmë janë bërë gati 2 muaj që presë xhamit janë mbyllur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke u ndaluar kështu edhe organizimet e tjera me turma të njerëzve. Adnan Berbatovci nga Toronto thotë se xhamit shqiptar atje funksionojnë që nga vitet e 60-ta. Xhamia shqiptare këtu daton qysh nga vitet 60-ta. Dhe si shbohet me endas një herë, nuk ka ndodhur një gjë e tillë dhe gjitha, dhe më thonë, obligimet fetare, duke përfshirë Ramazanin dhe gjitha gjërat tjera, pra ceremonit janë bajtur në xhami. Dhe vërtet kjo është një kohë e vështirë, sa i përket Ramazanit. Iftarët me shqiptarët, tubimet dhe namazet, thot Berbatovci se po mungojnë të gjithë besimtarëve atje. Megjithatë, ai përmend namazin e Teravive si mungesën më të madhe, duke e quajtur edhe stolin e këtij muaji. Më së shumti na mungojnë takimet me xhamatin tonë, na mungojnë faljet ditore, namazi gjumas, pastaj iftarët e ndryshme që neve organizojmë këtu në xhami. Pra gjemati bën organizimin e iftarave të ndryshme. Gjithashtu në mungon edhe namazi të ravive i cili është pra jeshia dhe stolia e mujtë e bekuar Ramazan. Qyteti New Yorkut që njët për gjallërin e ti, këtë ko është i heshtur. Elez Osmani që jetën tash e disa vite atje, thotë se në gjithë këtë heshtit të qytetit, besimtarët kanë arritur që ta gjejnë veten. Ani pse, thotë xhamin nuk ka asgjë që e zavëndësan. New Yorki i cili nuk fle 24 orë, i cili gumzhinte në çdo sekond, tash ka mbetur i qetë, apo nuk e ka ma atë gjallërinë që e ka pas. Por, edhe në këtë kuadër, komuniteti ynë, qoftë shqiptar apo qoftë musliman, ka rritë që ta gjejë disi veten në këto kushte të reja, në këto rrethana të reja të vështira, por që dëshirojmë të i adaptohemi edhe ne. Nuk ka, si pas mendimit tim, asgjë që e zëvëndëson xhamin, por njerëz, familjet e tëra, kanë arrit që në një formë ta manifestojnë madhështin e muajt e Ramazanit në për shtëpit e tyre. Nuk ka endë ndo një datë se kur mund të hapen xhamit atje, por Osmani mbetet optimist se do të hapen për Bajram. New Yorku, shteti New Yorkit dhe qyteti New Yorkit e ka një urdhër dikun pas datës 15. Mirë po, me qenë se New Yorki është më i trazuari. New York e shënon vdekshmërinë më të madhe në krejt Amerikën, por dhe edhe është prej aty në botërore, nuk kanë mundur ende të japë ndonjë ditë apo datë të caktuar se kur do të hapë. Shpresohet që ndoshta për Bajram do të. Imami Tahir Kukoj, i cili është i angazhuar edhe në departamentin e policisë në New York, thotë se atje janë pezulluar të gjitha aktivitetet fetare për të gjitha besimet. Xhamijet janë të mbyllura, ashtu si thashë më herët, ashtu si janë mbyllura dhe kishat dhe sinagogët dhe tempuj tjerë fetar. Jetë e organizume fetare në aspekt të lutjeve, ende ashtë një e drejtë tjilë ashtë e pezullumen nga guvernerë shtetit të New Yorkut, e si po ashtu dhe guvernerë të shtetit të tjera, kryesisht derisa të ka një klarifikim se si dhe t'jen hapat praktik që të mos rrezikohet jeta e njeriut. Nga se siq është vërtetu se një virus i tillë thjesht nuk është virus që mund të kalojë lehtë, po ka shkaktuar vikime me mija njerëz.
Ai shtën se ndjenja në këtë muaj është e zëmt për shkak të rrethonave të krijuara nga COVID-19. Vet atmosfera e muajit Ramazanit është, mos them e zëmt, mirë po shumë e zbet, nga se vet Ramazani është muaj i komunitetit, muaj i bashkimit, muaj i lutjeve, muaj i interaction, një bashketesës, i bashkveprime, bashklutjeve, është një muaj që më të vërtet ndijem prezencën dhe mëshirën në Allahu Gjeleshanuhu në gjdo fjalë, në gjdo veprim, në gjdo lutje, në gjdo vend ku ekzistojmë. Në anën tjetër, imami në qendrën shqiptare në Detroit, Shuaib Gërguri, thotë se besimtari duhet ta shë anën pozitive. Thotë se në Amerikë, familjet nuk bashkohen shpesh për shkak të angazhimeve, por në këtë Ramazan kanë qenë të bashkuar. Besimtari duhet jetë gjithmonë optimist në çfarëdo situatë që është. Kështu që edhe kjo situatë në cilën po kalojmë ka pas anët pozitive, me që nështë është rasti rrallë kur gjithë antarët e familjes mund të jenë zbashku gjatë syfyrit edhe iftareve, kur kjetë parasysh se në Amerikë punohet shumë, po edhe kur shkollat, universitet janë të hapura, është shumë shtirë që gjithë familja të bashkohet, kështu që në këtë Ramazan ka qenë një rast i veçantë ku gjithë antarët e familjeve kanë qenë në shtëpi. Mbyllja e xhamive sipas Gërgurit ka minimizuar kënaqësinë e Ramazanit që besimtarët e përjetojnë. Ramazani ka atë jeshinë e vet kur besimtarët bashkohen, qoftë në faljen e taravive, qoftë faljen e gjumas, qoftë në iftaret që i zhvillojmë këtu. Pra mbyllja e xhamive është një mungesë e madhe dhe për shumë njerëz kjo është sikur nuk e shijojnë atë kënaqësinë e Ramazanit. Në disa raste nuk ta qenë mallin e Ramazanit, po ato vepra që jemi mësu të i krymë në bashkësi, i krymë njërë individuale në përshtëpi tona, kështu që hapja e xhamive, kisha me thënë, është ajo gjëja kryesore cila na ka mungu aktivitetet që i zhvillojmë së bashku me besimtarët tanë. Deri më tani janë infektuar më shumë se 1.500.000 persona, ku 90.900 persona kanë vdekur, ndërsa 346.400 persona janë shëruar.